Dhe shkojmë tani në një lidhje direkte me gazetaren e Top Channel Anila Hoxha, sepse ka zhvillime në SPAK. Anila, të përshëndes, kush është paraqitur sot në SPAK dhe kush pritet që të paraqitet në vijim? Orë të pare të mëngjesit tu në prokurën e posaçme, SPAK nisën me thirrjen e ish deputetit Arben Çuko, i cili u paraqit dhe u pyet për gati një orë nga hetuesi Byrosë Kombëtare të Hetimit për çështjen e 21 janarit. Arben Çuko ishte si deklarues dhe dëshmitar apo thëndryshe duke përsëritur atë që kanë thënë dhe shumë politikanë të tjerë, të cilët kanë marrë pjesë në demonstratën me 4 të vrarë të 21 janarit 2011. Edhe kur doli, ish deputeti socialist Çuko konfirmoi se ishte për 21 janarin dhe se ndërkohë priste që kjo çështje të zbardhej dhe i përsa i takon vrasjes së protestuesve në bulevard. E teksa ndërkohë hetimet e prokurorit të posaçëm Alfred Çehu po sjellin këtu në prokurorin e posaçme pikërisht më falni politikanë të Partisë Socialiste të cilët ndërkohë kanë qenë vetëm si protestues por edhe si organizator të kësaj proteste, ndërkohë janë duke u bërë gati një listë e gjatë personash të tjerë të cilët do të jenë si deklarues për të pyetur në lidhje me çështjen e cila u vënë në lëvizje nga Raimonda Nika, që është bashkëshortja e njërit prej demonstruesve të vrarë Alex Nikës, një çështje e cila bëri një rotacion këtu në drejtsinë shqiptare derisa mbërriti sërish në prokurorinë e posaçme SPAK për tu hetuar, por pa emra të regjistruar ende. Për sa kohë familjarët e familjes Nika kërkojnë që të ketë hetime për ish-kryeministrin Sali Berisha nga njëra anë edhe për ish-ministrin e Brendshëm Luzin Basha, si dhe për ish-komandantin e Gardës Republikës Andrea Prendi. Por të tre ata janë vendosur që të mos pyeten pa përfunduar lista e personazheve të gjatë, në të cilën ka ish-funksionar të lartë të policisë së shtetit, funksionar aktual por dhe ish-funksionar të Gardës Republikës, midis tyre edhe ata që konsiderohen si grupi i zjarit dhe veç kësaj dhe të gjitha ata që janë përfaqësues të politikës dhe që morën pjesë në këtë protest dhe ish zyrtar të policisë së Tiranës. Lista është e gjatë, konfirmojnë burime shumë të sigurta nga grupi i hetimit dhe siç kuptohet ditë mbas dite ky intensitet do të vazhdojë të jetë i tillë këtu në prokurorinë e posaçme SPAK për dosjen e 21 janarit. E ndërsa Çuko u mor në pyetje dhe doli prej prokurorisë së posaçme SPAK, erdhi gjithashtu edhe deputeti Aslan Dogjani, i cili preferoi të thotë se do të flasë pasi të përfundojë pyetja e tij duke mbajtur sekret çështjen për të cilën ai është thirrur. Vazhdon më tej në orën 12 fiks u paraqit deputetja Monika Kryemadhi, e cila i u bind vendimit të gjykatës së posaçme, e cila ka vendosur masën e detyrimit me paraqitje për një hetim tjetër që e urdhëron Monika Kryemadhin të paraqitet të hënën e parë të çdo muaji në orën 12 para një oficeri të policisë gjyqësore në varësitë të prokurorisë posaçme SPAK, në zbatim dhe në respektim të kësaj mase sigurimi personal të shpallur nga gjykata, teksa masën më të rëndë ka Ilir Meta, i cili gjendet në ambientet e 313-s. Dy persona të tjerë mbas zonjës Kryemadhi, e cila vazhdon të jetë në ambientet e brendshme të prokurorisë posaçme SPAK në zbatim të masës, do të paraqiten në orën e vazhdim, njëri në orën 13 dhe bëhet fjalë për zotin Xhixo e mëtej edhe për zonjën Çoku, e cila do të paraqitet brenda ditës së sotme në respektim të masave të sigurimit personal. Ndërkohë, avokati Genc Gjokutaj konfirmoi për Top Channel se ditën e sotme do të apeloj masën e sigurisë së arrest me burg për Ilir Metën, një konfirmim të cilin ai e pohoi ditën e kaluar për Top Channel dhe e pritet tani më që kjo çështje të dorëzohet në sekretarinë e gjykatës për zbutjen e masës sigurimit personal ndaj ish-presidentit Ilir Meta, i cili kundërshton masën e arrestit me burg shpallur së pari në mungesë ndaj tij e mëtej të konfirmuar edhe në praninë të Ilir Metës gjatë një seance me dyert të mbyllura e të mbajtur maraton pak ditë më parë. Po. Për këto zhvillime, por edhe të tjera, nga SPAK-u do të marrim më shumë informacion nga Anila Hoxha në vijimësi të ditës.